Simbolin e Shqiponis do të kenë mundësi që ta bëjnë për sëri. Vetëse ju më në pej, por në Shkodër. Kjo pasi që këtë qytet verior i Shqipërisë do jetë një koqer i ekzekutive të këtij shteti edhe të Kosovës në muajin maj. E atë pritet të bisedohet për zbatimin e marrëveshjeve nga 5 takimet e deritanishme. Në maj, në fund të muajit, do ta kemi një takim të përbashkët që i bjen çdo 6 muaj, thjesht se po i bjen me u taku, për me pa se ku jemi me marrëveshjet. Dhe nga aty, besoj që ka me u vendos a do të marrin prapë mbledhjet apo jo, sepse nëse nuk ka produktivitet dhe nuk ka zbatueshmëri të marrëveshjeve, ku do të jetë esenca e dy takimit të dy qeverive? Deri më tani janë rreth 60 marrëveshje që janë nënshkruar në mes dy shteteve. Prandaj Bajrami, i cili është këshilltari i koordinatorit kombëtar Fatmir Limaj, tha se janë duke punuar për një platformë ku do të integrohen detaje nga këto marrëveshje. Të krijojmë një platformë, një database ku do të futin të gjitha marrëveshjet, që nga mbledhja e parë dhe takimi tamam një pasqyr se cila marrëveshje është në ecuri, cila do të duhet të zbatojmë me kohë të caktuar, cila do të ketë implikime financiare. Sipas Bajramit, telashe në zbatim kanë marrëveshje që kanë edhe implikime buxhetore. E 5 nga 9 marrëveshjet nga takimi 5 janë duke u zbatuar. Lëvizjes lirë, çështjen e portit të Durrësit, roamingun, patent shoferat dhe eliminimi i licencave dhe certifikatave fitosanitare. Roamingu në tërsi do filloj së zbatuarin nga 1 marsi, derisa në portin e Durrësit, ajo tha se ndonë se fillimisht pati disa telashe teknike, tani gjithçka është në rregull.